Presidenti Rus Vladimir Putin përuroi të martën dy anije të reja akullthyese bërthamore, me të cilat synon të zgjerojë flotën në rritje të anijeve dhe ta bëjë aksin e detit të veriu të lundrueshëm brenda një viti. Я от души вас поздравляю всех с этим событием. Суда такого высокого. Anije të këtij klasi të lartë kanë një rëndësi strategjike për ne. Ato duhen për studimin dhe zhvillimin e Arktikut, për garantimin e lundrimit të qëndrueshëm në këtë rajon, me qëllim rritjen e trafikut në aksin e detit të Veriut. Natyrisht, ne jemi të hapur për bashkëpunim me partnerët që duan të punojnë me Rusinë. Stemi këto hoqët rabotit së Rusinë. Përmes një videokonference, Putin urdhëroi që akullthyerësja, jakutja të vendoset në ujrat e portit Baltik të Shën-Peterburgut, ndërsa ndoqi dhe ngritjen e flamurit në anijen tjetër, Ural, e cila për momentin do të qëndrojë pa lëvizur.